Parate e emigrantëve janë të papërfilshme për balë parave që kërkojnë të përfitojnë nga amnistia fiskale e që i takojnë bizneseve të pandershme. Ndërsa përfitimet nga kjo nismë zbehen për balë dëmeve që mund të shkaktojnë tregu të lirë dhe ekonomisë. Për këpo bëhet amnistia fiskale? Kjo është pyetja që ngren ekspertët të kësa gjithmonë e më shumë të qojnë të kompanitë ka një lloj devijimi. Pra unë nis ndryshe, u propagandua si diçka që do kishte lidhje pjesë më të madhe me kapitalet e krijuara nga puna jashtë Shqipëris. Tashti duket që vëmendja është tek biznesi dhe ndoshta tek biznesi madhe, i madh dhe ai që deri diku ka qenë problematik ndër vite. Për ishtë zëvëndës drejtorin e tatimeve Flobenz Dilaveri, evazioni fiskal në Shqipëri është te për i lartë, a i sa edhe një nisë me tjilë nuk do t'i jep të zgjidhje problemet. Në gjukimin tim në tërsi evazioni në Shqipëri është në nivelin 20-50%. Pa tjetër që vëndin kërësore zënë kompani të mëdhaja. Të paknashurit janë të ndershmit, ata që i paguajnë regullisht taksat. Konkurentet e tyre kanë përfituar në mënyrë informale dhe tani ju falen më katet. Ka një arsye për të shqetsuar, qoftë edhe të frymës që reflektojmë, sepse në momentin kur ti favorizon, amniston, bizneset cilët kanë kryer evazion, nuk kanë qënë të drejt në respektimin e ligjit, gjdo biznes mund të filloj të mendoj që shiko unë po shmangem, nuk po paguaj, detyrimet, po përpishem të bëj evazion dhe në një moment të caktuar dhe në një ditë të bukur, këto të gjitha do të më falen, ashtu si që ju falen, po them konkurentve të mi apo miqve të mi në biznes. Të shqetsuar mbi të gjithë janë investitorët e huaj dhe ata potencial që mund të kërkonin të bënin biznes në Shqipëri. Një ligjit tjilë mund t'i dëmtonte në një treg ku bizneset kryen evazion fiskal dhe nuk dënohen, e ku reziku i pastrimit të parave është i lartë. Disë nga ata firme të huaj që mund të investojnë këtu, mund të kishin të thëmë, jo, nuk mund të vim për momentalisht në Shqipërisë, sepse ata mund të lilozojnë, dhe të themi, diska që mund të duke, dhe si të themi, si pasë që një parash. Fondi Monetar Ndërkomtar propozon në vend të amnistis një program vetë deklarimi vunetar, ku të mos shmange i pagesa e as një gjendarke në taksa të papaguara. Por edhe në këtë rast, vendi nuk plotëson dy kushtet parësore, një administrat të atimore kompetente dhe një korniz efektive për luftën kundur pastrimit të parave. Për kundrejt pëngesave dhe shqetsimeve të shtruara, qeveria nuk tërhiqet nga ky projekt.